Unë jam hati gjelushi, jam këngëtare. Doktor Berisha, mirë se ke ardhur në librazhdin tonë. Doktor Berisha, unë sinqerisht dua t'ju them se ju jeni shpresa jonë. Edhe unë ndjej sepse vjen era shpresë. Edhe ku ka zemër, ka dhe shpresë. Këtë mund t'na jep në vetëm ju, doktor Berisha. Dua të falenderoj gjithë këto shqiptarë, gjithë këto librazhdësit e mi, që të gjithë kanë ardhur pa ftesa, kanë ardhur me zemër. Edhe unë ju dua gjithëve me zemër. Faleminderit, doktor Berisha. Nuk kam asnjë pyetje për juve, asnjë pyetje. Shumë faleminderit.